250 milion euro është vlera investimeve të miratuara nga Këshilli Kombëtar i Territorit, të cilat pritet të hapin në total 2800 vende pune. Kështu deklaroi zëvendës kryeministri Niko Peleshi, duke theksuar se vetëm në një resort të miratuar sot, vlera investimit shkon në mbi 150 milion euro. A i tha se investime do shtrije në sektorë si hidroenergjitika, energjitë të rinovueshme, sistemet fotovoltaike të prodhimit energjisë elektrike apo turizmit. Ka pasur një interes të madhë dhe një vendimarje cila je ka dhënë rrugë nga sot investimeve private në disa sektorë që o t'i përmend, në një vlerë totale prej 250 milion euro. Impaktin në punësim do t'jetë 2800 punësuar të qëndrushëm në sektorë si hidroenergjetika, janë disa vepra hidroenergjetike të miratuara sot, energjitë e rinovueshme, sisteme fotovoltaike të prodhimit të energjisë elektrike, turizëm, vetëm në një resort të miratuar sot, vlera investimit shkon mbi 150 milion euro. Në mbledhjen e sotme të Këshillit Kombëtar të Territorit u vendos dhe ristrukturimi i teatrit të operës dhe baletit dhe bibliotekës kombëtare.